Ruajtja e fertilitetit mund të jetë ruajtja e spermës, ruajtja e vezëve dhe ruajtja e embrioneve. Ruajtjen e spermës mund ta bëj një mashkull i cili diagnostikohet dhe kemi pasur raste me kancer testikuli dhe do i nështohet kirurgjis, do t'i heqi, apo do vazhdojnë me kimioterapin. Kuptot, ai rekomandohet të ngrijë spermën dhe ajo të përdoret më vonë, kur ai të ketë vendosur me partnerin për të patur një fëmijë. Ngrirja e vezëve është shprehje e pavarësisë së femrës, sepse është femra që vendos për këto vezë si do t'i fertilizojë dhe kur. Ndërkohë që ngrirja e embrioneve është edhe ai opsion i ruajtjes së fertilitetit, po të një femre me partner. Po, është një vendimarrje e përbashkët. E përbashkët.